Kjo është rruga e Zemajdari në Kamës. Duket se për vitesh, zona nuk ka përfituar asnjë investim nga bashkia, edhe pse banorët janë taksa pagues të rregullt. Shqetësimi është më i madh për fëmijët që kalojnë çdo ditë për në shkollë. Kur bie shi ne bëhemi me balë se ka kjo rruga ne shkojmë në shkollë. Banorët e kësaj lagjeje ankohen se janë të lënë pas dore nga bashkia Kamës. Mungesa e kushave të mbeturinave është një tjetër shqetësim të për i madh, çka i detyron banorët që të hedhin plerat ku të munden. Jo, s'ka kusha. Këtë një mbeturinat, që e qëtonë? Rrugë? Pa, të kush i fuqë, i fuqë në rrugë, të nuk kina kush. Kërkojnë nga bashkia Kamës marrjen e masave sa më parë për ndryshimin e situatës.